Cili është qëllimi në vijim? Matvej. Kampion Evrope. Ndërkohë ca tituj të tjerë i ke mbi shpatulla. Cili është objektivi i radhës? My next goal, next competition. Arshëm është kompeticioni i arshëm. Në 2021-shin do të ketë plot kompeticione, do të jetë kampionati evropian, po shpresoj që do të marr pjesë në lojrat olimpike. Biggest goals. Ky është synimi më i madh. Shumë mirë, edhe shkall-shkall, edhe investim, shpeshherë personal, me që kuptohet, arrijen objektivat që janë vendosur, apo sa mirë që jemi edhe në maksimumin e temit kapacitetet fizike, që shumë rëndësishme për gjimnastikën në përgjithësi. Alon, shumë mund për t'ja dalë dhe në objektivin e radhës. Mendojnë që do tjetë e vështirë duke konsideruar gjithçka ju diskutua dërim tani si mungesat, indiferenca edhe vëmëndjen që institucionet shqiptare duket se nuk e kam për gjimnastikën dhe asnjëherë se pas kam patur. Unë shpresoj që nga ky moment të ndryshoj edhe suportimi besoj do jetë, se jam pozitiv. Dhe shpresoj që të marrim një urim nga qeveria dhe të vim Shqipëri sa më shpejt, bëjmë takim dhe me ta. Ku japim dhe atyre sukseset që kemi të shikojnë. Bashkë të ulemi një tavolin me Flobensin dhe me ta dhe të bëjmë një përgatitje për të ardhmen, edhe të themi synimet që kemi dhe ku duhet shkojmë. Sepse tash nga ne pritet akoma më shumë se kampion Evrope, edhe synimet tona janë përpara dhe shpresojmë që në kampionatin e arshëm botror në 2021-shin se jo kampion bote. Hym në finale të marrë një medalje. Da. Da. Da.